Përshëndetje të nderuar teleshikues të NTV Televizion, ky është emisioni pa filtra dhe unë jam Artur Nura. Sot do të trajtojmë, do sjellim në vëmendjen tuaj diasporën, një instrument i rëndësishëm për kombin dhe sigurisht për shtetin shqiptar. Dhe i dje kishim Ministrinë e Diasporës, tashmë kemi një pjesë të Ministrisë për Europën dhe politikën e jashtme që impenjohet drejt për së drejti për diasporën. Sot kemi të ftuar në emision zonjën Artemis Malo, zëvëns ministre, në portofolin e saj është diaspora qëndrore. Zonja Malo, faleminderit që jeni me mua. Përshëndetje, ju falenderoj unë. Është kënaqësi. Zonja Malo, mund të flasim për strategjinë që ka ministria juaj në raport me diasporën, që është një instrument shumë i rëndësishëm për një komb si ai shqiptar, ku pjesa më e madhe jetojnë jashtë territorave. Po, sigurisht me shumë kënaqësi dhe ju faleminderit shumë që më dhatë mundësinë që të diskutojmë një temë kaq të rëndësishme, cila tashmë është ndër prioritetet e qeverisë shqiptare dhe veçanërisht e Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme. Aktualisht, pas suprimimit të ish Ministrisë së Shtetit për Diasporën, paketa dhe institucionet e diasporës kanë kaluar në përgjithësi të plotë mbarësi të Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme dhe si zëvëns ministri i ngarkuar në detyrë me këtë paket, me këtë portofol, ndihem dyfish në përgjegjshmëri, le të themi, sepse është herë dytë që unë në fakt jam zëvëns ministri, pra në mandatin e parë kam pasur një portofol krejt ndryshe, dhe këtë herë për shkak edhe të përgjegjshmërive të mëdha, ndjej një përgjegjshmëri shumë të madhe. Drejt, dhe keni shumë të drejt sepse kemi të bëjmë me një hapësirë të madhe impenjimi, pa dushiv dhe me një strategji që duhet tjetë eficiente për ta bërë. Ne mund të sjellim në vëmendjen e teleshikuesve që ju keni qënë edhe parlamentare, tashmë keni këtë detyrë, keni eksperiencë si pedagoge dhe pasioni juaj dhe profesioni juaj është tek gjua. Atëre, leti ndajmë me zëra. Prioritetet për arbëreshët dhe shqiptarët e Italisë, të cilët janë më shumë se 50 milionë dhe sigurisht arbëreshët janë një urë historike midis dy vendeve. Si e trajtoni ju këtë element? Fillimisht më lejoni që t'ju bëj një shumë shkurt një fjalit vogël informuese për strategjinë kombëtare për diasporën, e cila shtrihet në periudhën kohore 2021-2025, është planifikuar e tillë, dhe qëllimi kryesor është përfshirja e komunitetit jashtë në të gjitha veprimtaritë që zhvillohen brenda vendit, që nga filluar që nga politikëbërja dhe deri tek investimet brenda Shqipërisë. Në fakt, tu duhet më shkas që të lançoj edhe fushatën që ka nisur qeveria shqiptare për regjistrimin e komuniteteve shqiptare dhe sankcionimin e të drejtës për të votuar në distancë. Jo më vonë se dje, pra në datën 19 tetor 2022, është bërë një takim i të gjithë aktorëve politik dhe të gjithë grupeve të interesit, të shoqërisë civile dhe përfaqësuesve të diasporës padyshim, me qëllim përgatitjen e kuadrit ligjor për realizimin e votimit jashtë. Për këtë mund të flasë gjatë, nëse ju do të caktoni se një nga pikat e diskutimit dhe ka detaje shumë me interes për gjithë komunitetin, po edhe pa dyshim për gjithë qytetarët shqiptarë. Pa dyshim do kemi dhe raste të tjera, po do të sugjeroja të dalim në zëra të veçantë edhe për të komunikuar me gjitha komunitetet zë për zë. Me ju do të ishe kënaqësi të rikthehemi, sepse edhe në konceptin ton redaksional, diaspora është një nga instrumentat më të rëndësishëm për shtetin shqiptar, por dhe të Kosovës. Po, për gjithë shqiptarët e diasporës dhe nuk ne themi diasporë, ne nënkuptojmë të gjithë komunitetin shqiptar që është lokalizuar, që jeton dhe punon ndoshta për dekada, sepse kemi diasporën e hershme, kemi dhe ato që ne tashmë quajmë migrim, pra të gjithë komunitetin shqiptar jashtëroreve, nga i gjithë rajonit, pa diskutim, jo vetëm në sistemën e le të Republikës së Shqipërisë si territor. Përmendet arbëreshët midis Italisë dhe Shqipërisë. Në fakt, arbëreshët përfaqësojnë komunitetin më të vjetër të diasporës shqiptare jashtë Ballkanit. Dhe ndihemi shumë krenarë në fakt sepse ne tashmë pikërisht për këtë arsye të mungesës së një mekanizme dhe një infrastrukture për të patur në këtë strategji më konkrete punën për njohjen, për studimin, për promovimin dinamik dhe afatgjatë të kulturës arbëreshe. Po, dhe për afrimin sigurisht të këtij komuniteti me vendin, AM është krijuar një strukturë në vitin 2020, e cila është quhet Qendra e Studimeve dhe Publikimeve për Arbëreshët.
Kjo qendër synon mbrojtjen e kësaj trashëgimie përmes një koordinimi më të fortë të lidhjeve midis këtij komuniteti, me synimin kryesor për të ruajtur asimilimin e gjuhës, kulturën e arbëreshme nga njëra anë dhe nga ana tjetër, për të studiuar dhe për të promovuar arritjet kryesore të këtij komuniteti jashtë vendit tonë. Edhe në vendin tonë sigurisht. Edhe pse në fakt kjo qendër ka vetëm 2 vite që funksionon, është bërë një punë e jashtëzakonshme dhe unë këtu më shkas ta përgëzoj drejtoreshën ekzekutive të kësaj qendre, zonjën profesore në nderuar, përkthyese në nderuar zonjën Diana Kastrati, e cila është e bën më tepër me pasion, është një zonjë që gjithashtu vjen nga bota akademike dhe ashtu siç edhe ju e thatë dhe ju falenderoj, është bota që ne në fakt përkasim realisht për te çdo profesioni, për çdo angazhim ose detyrë tjetër që si përmarrim, ajo është bota jo. Dhe zonja Kastrati në fakt është e jashtëzakonshme për ngritjen e urave konkrete të një bashkëpunimi me komunitetin arbëresh. Këtu duke përfshirë jo vetëm studiues me gjithë aktorët kryesor dhe këtu më lini të përmend Federatën e Shoqatave Arbëreshve në Kalabri, me të cilët është nënshkruar një protokoll marrëveshje, po dhe më tej. Pra, zonja Malo, sigurisht unë e kam ndjekur punën tuaj edhe nëpërmjet të zyrës tuaj të shtypit, pra në faqet publike që ju keni dhe padyshim ishte një nga nxitësit për të folur për punën tuaj të rëndësishme edhe për institucionin në cilën ju folët në raport me arbëreshët. Po, për strategjin tuaj në raport me shqiptarët e tjerë që kanë një shifër të jashtëzakonshme dhe janë një motor i jashtëzakonshëm ekonomik, kulturor edhe politik. Keni pyetjen të përgjithshme, pra për gjithë komunitetin, apo po vazhdojmë dhe po flasim për Italinë, sepse janë shumë shtete me të cilat ne kemi karakteristikat të veçanta bashkëpunimit. Ne na duhet të koncentrojmë gjërat, të intervistën e kemi 30 minuta, unë e di që puna juaj është shumë e madhe, por të koncentrojmë në mënyrë sa më racionale. Dakor. Atëherë, unë këtu do doja të ndalesha pak në fakt e gjithë përfshirja e aktorëve të diasporës edhe të gjithë institucionet që janë të përfshirën të proces, që janë institucionet tashmë por edhe më së miri, sepse me duke marrë të trashëguar paketën e ish ministrit për diasporën, ne e kemi përshtatur në kuadrin ligjor të dikasterit të ri, pra ku të gjitha këto institucionet tashmë përkasin dhe ambasadat të gjitha përfaqësitona diplomatike në përbot, kanë qenë të angazhuara totalisht për gjatë gjithë kohës, jo vetëm në situatën aktuale, e cila në fakt është shumë e rëndësishme sepse po bëhen zhvillime dhe po bëhet një punë shumë intensive, dhe kjo vlen për të përmendur dhe për të promovuar në mënyrë të tillë që të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen të ndjehen sa më të afërt me këtë urlitse të drejt diplomatike. Në fakt, ne në dhjetor kemi samitin, jemi duke organizuar samitin e tretë të diasporës dhe do të ndodhi pikërisht në datën 18 dhjetor, ku është caktuar me ligje dhe si dita e diasporës, pra dita kombëtare e diasporës. Do të ketë disa panele të cilat do të jenë të fokusuara në duke marrë shkas në problematikat e nxjerra ndër vite, por edhe duke sugjeruar zgjidhje të mundshme, marrëveshje të reja, përfshirjen e shqiptarëve në të gjitha fushat, siç edhe ju përmenda, dhe panelistët kryesorë do të jenë zyrtarët e lartë të qeverisë shqiptare në ndërthurje me të gjitha figurat, aktorët edhe faktorët shumë e rëndësishëm të komunitetit shqiptar në përbot. Kështu që dy samitet e mëparshme që janë zhvilluar dhe konkretisht në vitin 2016 dhe më pas në vitin 2019 për shkak të pandemisë botërore që kaluam, qeveria dhe veçanërisht Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme ka qenë shumë e angazhuar në bashkëpunimin dhe në thellimin e këtyre marrëveshjeve në aspektin ekonomik, kulturor, kryesisht në zhvillimin e diplomacisë ekonomike me qendër bizneset, dhomat e tregtisë, bashkëpunime tregtare, por edhe sigurisht edhe të arsimit në mbështetjen e mëtejshme dhe në bashkëpunimin shumë të ngushtë me Ministrinë e Arsimit për të forcuar identitetin shqiptar, veçanërisht nëpërmjet mësimit të gjuhës dhe historisë. Këtu, tek promovimi gjuhës, do të ja të ndalësh e gjatë, jo vetëm për arsye se është një nga pikat që e kam edhe më tepër pasion dhe i kam moshuar fort personalisht, por këtu ka produkte shumë të rëndësishme që duhen theksuar dhe duhet dhe një informacion i plot për të gjithë publikun.
Drejt. Unë e kuptoj që gjeografia e punës tuaj është jashtëzakonisht e madhe. Po, le të kalojmë në zëra sa më konkret. Për shembull, si gazetar, pra duke mos hyrë në të gjitha analet e zyrës tuaj, unë sjell në mendje dhe kjo shkon në mendje të publikut, shqiptarët e Italisë, të cilët ju e ezauruat si problematik, shqiptarët e Greqisë, komuniteti shqiptar të SBA-s dhe pa dyshim do kishe një zë të rëndësishëm, se pas jush do jetë një eksponent i rëndësishëm i shqiptarve të Preshevës, Bujanovcës dhe Medvegjës, të cilët janë duke kryer me deputetin e vetëm të Republikës Sërbe nga këto krajina në Washington. Pra, për këto do doja një përmbledhje të punës tuaj. Okay. Shumë mirë, edhe jemi edhe më të filtruar për të folur, sepse ka kaj shumë gjëra që në fakt nuk doja që të devijojmë edhe të humbasim gjërat më të rëndësishme, po detajet janë ato që bëjnë diferencën, kështu që unë do ta nis me Greqinë në fakt, sepse është ka qenë fokus edhe për shkak të numrit të madh të shqiptarëve që jetojnë ndoshta për dekada të tëra. Numri më madh ka Greqia në informacionin tim. Ndjes, nuk ju dëgjova? Numrin më të madh të shqiptarëve në informacionin tim e ka Greqia. Ka Greqia, po. Dhe këtu për fat keq, unë me keqardhje dua ta ri përsëris faktin që ne jemi duke sensibilizuar të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, sigurisht në mënyrë vullnetare, pa obligim, pa penalitet, që të afrohen nëpër ambasadat dhe përfaqësitë tona diplomatike për t'u regjistruar. Dhe kjo vetëm për shkakun se duhet të kemi detyrim kombëtar që ne të trashëgojmë një regjistër të diasporës. Pra, për të evidentuar ku jemi, motra, vlezër, kjo fushat që është Shqipëria ime, dhe duhet që të në ngjallin dinë e patriotizmit, për të evidentuar për shifra statistikore, sepse ne për fatkeq nuk e kemi bërë këtë proces me anë ligjore, sepse nuk mund të detyrojë askush për shkak të shumta personale dhe për shkak të viteve që kanë kaluar për të regjistruar, nëse nuk e ka këtë dëshirë vet. E njëjta gjë ndodh edhe sigurisht me shqiptarët kryesisht në Serbi që do dua që të ndalen pak më pas. Më thoni ju lutem, të gjithë ata që po na ndjekin nga Greqia, Italia, çfarë të dhënash kërkojnë për të regjistruar dhe sigurisht duhet shkuar personalisht për të regjistruar apo kemi databazin tashmë që na ofron mundësin në çdo kënd të botës? Absolutisht jo, njerëzit, qytetarët janë të lirë dhe të lutur që të bëjnë aplikimin online, në përmjet faqeve të ambasadave, ose edhe të misioneve, ose të konsulateve, ku ne kemi. Në faqe, aty ka edhe një opcion na kontaktoni për çdo paqartësi, nuk ka ndonjë detyrim të një procedure ligjore me dokumentacion në fix, por minimalja do të ishte të dhënat personale në kuptimin të dhënat e identifikimit e emër mbi emër dhe një adresë në të cilën ne më pas do të mund që ti përmbledhim të gjitha këto në një regjistër dhe të kenë akses jo vetëm për votën e diasporës që do jetë procesi i radhës, por për çdo lidhje me vendin mëm, për çdo shërbim që mund të ke nevojë, për çdo informacion që mund të nevojiten nga Shqipëria. Pra, nëse ne nuk i kemi të evidentuar në një regjistër, pastaj është shumë e vështirë që edhe ata vetë kenë akses në të gjitha këto gjëra. Është koncept krejt shtetëror dhe sipas meje detyrim moral për çdo qytetar. Nga cili vend ju kanë ardhur feedback më pozitiv? Pra, shqiptarët e Greqisë, shqiptarët e Italisë, dhe për të kuptuar se ku funksionon më mirë? Sigurisht, po, ne në fakt, pra, top listë është Greqia, pa diskutim, ndër vite, për shumë arsye edhe gjeografike, edhe politike, edhe arsye personale të njerëzve që janë tashmë të lokalizuar dhe jetojnë në Greqi, por ne numrat, shifrat më të mëdhaj që kemi pas për shmëri dhe në fakt nuk janë akoma deri aty ku ne kemi parashikuar, vinë nga Greqia, vinë nga Italia, tashmë edhe nga Anglia, por në Mbretërinë e Bashkuar ka ndodhur një fenomen që duhet të përmendet, sepse 2/3 e shqiptarëve që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar kanë ardhur nga Italia dhe nga Greqia tashmë, dhe kjo për shkak të krizave që dy vendet kanë patur në 2008-ën. Kështu që numri, shifra e Mbretërisë së Bashkuar varion. Dhe nëse ne do të përmendim një shifër pak a shumë 120.000 persona, ne këtu statistikisht rregull mund të kemi vetëm 47.000 persona. Dhe këto janë shifra pak a shumë gjithmonë. Kështu që numri i shifrave shqiptar... Keni punë të madhe për të bërë, është krejt e natyrshme.
Po me komunitetin, me aleatin më strategjik, si funksionon? Ata janë dhe të organizuar, kështu që kemi feedback nga SBA-ja? Sigurisht, në fakt, ajo që dua që të përmend për Shtetet e Bashkuara të Amerikës është se komuniteti shqiptar është një nga mërgatat më të mëdha të historisë shqiptare aty. Më historike gjithashtu. Po, po. Sot është llogaritur se numri shkon rreth në 500.000 shqiptarë në Shtetet e Bashkuara, nga gjitha trojet shqiptare, të kuptohemi. Përfaqësuesit të këtij komuniteti në Shtetet e Bashkuara kanë një organizim perfekt në fakt, në krahasim me shtetet e tjera, dhe janë edhe ndërta, ne kemi shumë figura të shquara të historisë sonë kombëtare, dhe sot në gjirin e këtij komuniteti ka dhjetra ndoshta edhe më shumë intelektual dhe profesionist nga diaspora dhe nga mërgimi i dekadave të fundit, për të cilët ne jemi shumë krenar dhe kemi tashmë këshillin e komitetit drejtues të diasporës, të cilët përfaqësohen edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me emra dhe me njerëz shumë të rëndësishëm të diasporës shqiptare. Këtë vit kemi festuar së bashku 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara dhe në këtë kuadër diaspora shqiptare pati një rol shumë të rëndësishëm me aktivitete që e nderuam të bëjë vjetor të rëndësishëm me aleatin tonë strategjik. Është një fakt tashmë i pranuar se shqiptarët e ardhur në SBA pas viteve 90, edhe pse kërkesat e tyre për jetën dhe profesionin janë më të larta, po integrohen më shpejt se para ardhjes në jetën amerikane. Dhe kjo për ne përbën një garanci që jep impulse të reja komunitetit të vjetër shqiptar dhe për të siguruar investime për të ardhmen. Drejt. Ka një element për të qartësuar, se ndoshta ju i dini vetë edhe kur arrinte gazetarë dhe mendoke publiku. Në rastin e shqiptarve në Kosovë, në rastin e shqiptarve në Serbi, funksionon e njëjta strategji apo ka trajtim ndryshe? Sepse Kosovë kemi të bëjmë me një shtet tjetër. Në Serbi kemi të bëjmë me një shtet tjetër, por specifika e të dyve e komplikon gjën në opcionin tim. Ju na qartësoni më shumë. Sigurisht, Kosova dhe Shqipëria tashmë, jo tashmë, po historikisht, por edhe në kuadrin e praktikave të fundit, nuk ka absolutisht asnjë lloj ndryshimi midis marrëdhënieve dhe midis bashkimit edhe përfaqësimit, ndoshta edhe në shumë shtete të përbashkët me përfaqësit tona diplomatike, jo vetëm në marrëveshjet e përbashkëta që kemi, po edhe në shumë evente dhe në shumë praktika që po zhvillohen aktualisht. Për sa i përket, pra ne e konsiderojmë një dhe kështu po funksionojmë së bashku me homologën time në Kosovë, zonjë Liza Gashi, ne kemi ndërmarr një sër bashkëpunimesh në kuadër të diasporës shqiptare në të rësi, pa e ndarë diasporën në shqiptarë të Shqipërisë apo shqiptarë të Kosovës e mëtej. Janë shqiptarë të diasporës dhe kjo nën kupton. Këtë komplimente sepse është një gjetje politike për të komplimentuar dhe mbështetur sigurisht. Tani, përsa i përket Serbisë, në Serbi në 31 tetor përfundon regjistrimi i popullsisë. Anketa e regjistrimit në fakt, në informacionin tonë, përbëhet nga 69 zëra. Për 3 prej këtyre, përkatësisht zëri etnik, fetar dhe gjuha amtare, përgjigjet nuk janë të detyrueshme. Rezultatet e para të regjistrimit pritet të bëhen të ditura në fund të nëntorit. Lajmi i mirë është se përfaqësuesit ose më saktë shqiptarët e presheves këtë herë nuk e kanë bojkotuar dhe jo vetëm me dhëna numrit, rëndësia të dhënave statistikore të numrit të shqiptarve në Serbi është vënë duke, por edhe shfrytëzimi të drejtave të tyre në jetën e përditshme, që nga e drejta e pajisjes me dokumente, e drejta e njohjes e diplomave, punësimi e të tjerë. Sipas të dhënave, të cilat janë shumë optimiste, por nuk janë akoma le të themi zyrtare, por janë të vërtetuara, numri shqiptarëve në Serbi arrin në 180.000 vet. Nga ana tjetër, 180.000 vet, se kjo përbën lajm, 180.000 shqiptar të Serbisë. Numri shqiptarëve në Serbi, po. Nga ana tjetër, një tablo shumë e zymë të hemorragjisë demografike konstatohet për Bujanovićin, që do të thotë që në këto kontraste të dhëna është kaq empirike, statistika të sakta, zyrtare të deklaruara do të në shërbenin më shumë, jo vetëm si një pasqyrë e identifikimit të vetvedes, por edhe për programin e një politike sa më realiste.
si nga ana e shqiptarëve, ashtu dhe nga Tirana edhe Prishtina. Kryeministri i Kosovës bëri thirrje për pjesëmarrje të shqiptarëve në regjistrim dhe kjo në fakt nuk është thjesht një çështje statistikore në këtë rast. Këtë edhe ai e theksoi në fjalën e vet dhe i orientoi shqiptarët që të dalin nga pasiviteti dhe të regjistrojnë çdo njeri, pasi në mënyrë të vazhdueshme ata ndeshen me diskriminimin etnik. Është në një farë mënyrë është një thirrje që i bën jehon pasivizmit të adresave që e ka nisur Serbia prej së paku 8 vitesh për regjistrimin e shqiptarëve në komunën e Melgjevës, dhe sigurisht edhe me taksat ligjore që ata kanë përfshirë. Tani, unë dua këtu të bëj një sqarim të shkurtër. Është në fakt, si më thënë, mbi tablon e regjistrimit është informacion historik i cili vijon që nga viti 1981, shqiptarët në Serbi nuk kanë marrë pjesë në regjistrimin e popullsisë dhe prandaj rezultatet e atëhershme nuk kanë mundur të përgjigjen situatave reale. Dhe regjistrimi i popullsisë, të cilin e kishin atëherë e realizoi Enti Federativ Statistikor i 81-shit, në të gjithë territorin e ish Jugosllavisë ka qenë regjistrimi i fundit, i cili ofronte të dhënat të sakta për gjithë banorët, për numrin e banorëve total në Serbi. Sipas atij regjistrimi, në komunën e Bujanovçit jetonin 46.609 banorë dhe nga ky numër pak më shumë 55% ishin shqiptarë. Pra, rreth 25.000 eca. 34% serb, ndërsa afër 9% ishin rom. Komuna e Brezhevës kishte pasur 33.000 e pak banorë. Shumica dërmuese, pra mbi 85% të kësaj shifre, ishin shqiptarë. Këto janë disa shifra në fakt, të cilat jo vetëm që janë deprivuar dhe janë diskriminuar se shifra reale zyrtare, por sigurisht qëllimi dhe synimi ka qenë për shfryrje në numrit real përfundimtar. Në vitin 91 është bojkotuar regjistrimi nga shqiptarët në Kosovë, në Preshevë, në Medveç, në Bujanovç. Vlerësimet për numrin e shqiptarëve u ndërën pra nga ky regjistër i fundit që ju përmenda, kështu që normalisht nuk ka qenë real. Situata aktuale, edhe pse në fakt për fat keq nuk ka statistika të sakta, mendohet që numri i personave me adresa të pasivizuara, pra që janë i përkasin grupit pasiv, është 3800 konkretisht në Medveç dhe 1200 në Preshev dhe në Bujanov. Këto sigurisht nuk janë shifra zyrtare, por janë hulumtimet e fundit që ne disponojmë. Pasivizmi i këtyre adresave është një problem madhor dhe është i njohur dhe është identifikuar prej kohësh, por në fakt është trajtuar edhe në takimet tona dy palëshe ose shumë palëshe, edhe në organizmat ndërkombëtar, por ky ka një karakter sa politik as dhe juridik. Kështu që është trajtuar, vazhdon të trajtohet në mënyrë sistematike nga Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme, nga përfaqësia jonë në Beograd dhe në takimet që ne kemi pasur në nivele shumë të larta të qeverisjes dhe të shtetit serb. Në mbledhjet periodike të grupit të miqve të Serbisë së Jugut, në të cilën bëjnë pjesë ambasadorë nga vendet e Shtetit Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, ky problem është trajtuar me shumë seriozitet dhe kjo vlen për të përmendur se kjo këmbgulje ka dhënë shumë shpresë për të ndryshuar këtë situatë. Kështu që madje mund të përmend në këtë pikë se mbështetja e ambasadave të vendeve mike po dhe aleate ka qenë shumë e madhe dhe ne nga kjo kemi marrë shkas edhe për të vijuar edhe më thellë. Drejt. Një pyetje që shkon në nivel politik, zonja Malo. Ideja është që ju na bët me dije funksionimin në korelacion me qeverinë e Kosovës për një pjesë të kombis shqiptar, pra në një shtet tjetër. Dhe kemi një pjesës të kombis shqiptar në një shtet tjetër si që Shërbia. Me që ka një sinergji politike me disë Tiranës dhe Beogradit, pra i referohem Open Balkans, a ekziston mundësia që zyra juaj, që është institucioni më i lartë për diasporën, të mendoj, ta konsideroj edhe Preshevën, Bujanovçin dhe Medvegjen, me që ka sinergji politike, po them, për gjërat të ngjashme. Në gjithë intervista që unë kam bërë me politikanët dhe asaj zone, bëjnë gjithmonë apel për vëmendje, nga Tirana dhe Prishtina. Ju si politikane e re me kurajo, e mendoni një vizit tuaj mbi fjala në Preshevë, Bujanov dhe Medvegj?
Ne, unë, është minimalja që të jetë një vizitë, sepse përse kohë ne aty kemi komunitet shqiptar, po edhe nëse nuk do kishim marrëdhëniet tona bilaterale janë të hapura, sepse ne jemi shtetë, jo vetëm që jemi në rajon dhe nuk diskutohet që kemi shumë marrëveshje ongoing, por pa diskutim që vizitat janë gjithmonë në programin tonë dhe në agendën dhe në planet tona, afatgjate po dhe afatshkurtra. Ajo në fakt që unë do doja të bëja Po. me di është se konkretisht, me drejgja, nuk është lënia shpërpjekjeve për të përfshirë në koalicionin e partive politike. Të gjitha partitë shqiptare të Luginës në shkruajnë marrëveshjen e Tiranës. Dhe kjo ishte me qëllimin për të dalë një listë përbashkët me zgjedhjet parlamentare në Serbi dhe duke siguruar si asnjëherë tjetër në fakt tre deputet. Partia për Veprim Demokratik, Alternativa, Partia Demokratike e tjerë. Dhe këto përfaqësuan interesat dhe problematikat e shqiptarëve që jetojnë në këtë komunë. Të tre shqiptarët aktual të kuvendit janë përfaqësues të partive të tjera, siç ju përmenda. Kështu që partitë shqiptare të Luginës kanë shprehur gjithmonë interesat e të gjithë shqiptarëve që jetojnë në Republikën e Serbisë dhe jo vetëm atyre që janë në Luginë. Në këtë pikë në fakt do doja vetëm të përmendja zgjedhjet e 21 qershorit të 2020-s në komunën e Medveqës ku ishin regjistruar gjithsej rreth 7000 zgjedhës, nga të cilët vetëm 1800 ishin shqiptarë. Kështu që në përfundim të këtij procesi, në favor të listës alternative demokratike shqiptare, Lugina e Bashkuar rezultoi me 170 vota. Që do të thotë në fakt që këto janë të dhëna nga përfaqësuesit që ne kemi marrë nëpërmjet ambasadës tonë nga përfaqësuesit shqiptar dhe aktualisht në këtë komunë flitet se ka 417 banorë shqiptar, që është nuk është një shifër e vogël në fakt për një komunë. Pra, ajo që unë dua që t'ju garantoj ju, publikun edhe gjithë shqiptarët që janë të interesuar, jo vetëm për informacion, sigurisht, por edhe për çështjet kombëtare, edhe çështje shumë të ndjeshme, në këtë situatë që ndodhemi, ne po lobojmë në mënyrën më paqësorë, më transparente, më të barabartë, edhe duke nuk do të thoya shfrytzuar sepse nuk është fjalë e duhur në fakt, por duke marrë shkas nga hapat që ne kemi hedhur në fushën e bashkëpunimit. Qoftë edhe unë po ndalem prapë të gjuha shqipe në fakt. Shkollat e komunave shqiptare në fakt nga raportonin se mungonin tekstet në gjuhën shqipe. Mbi 50% e teksteve mësimore për shkollat shqipe në mësim, 95% në mësimet bazë, si për shkollat e mesme dhe ato profesionale e kështu me radhë. Kështu që duke lobuar, duke bashkëpunuar, duke kërkuar gjithmonë asistencën e aleatëve tan, takimet periodikëve të miqve të Serbisë së Jugut në Beograd, si edhe 2-3 vitet e fundit, është vënë re një ndjeshmëri e palës serbe, edhe për faktin se pajisja me tekste në gjuhën ambë për paketat kombëtare përbën një detyrim për Serbinë në procesin e negociatave me Bashkimin Evropian, por edhe për faktin e marrëveshjeve me Ministrinë e Arsimit, ku ka kooperuar në bashkëpunim shumë të ngushtë të dyja dikasteret përkatëse për të sjellë një rezultat, edhe sigurisht në bazë të konvencës së drejtave të. Zoja Malo, unë kuptoj mjaft mirë si gazetar me eksperiencë shumë të gjatë që zyra juaj është e përgatitur me një strategji eficiente, sepse lexova të dhënat, interpretimin tuaj në zonat, po themi, nevralgjike, kundrejt Kosovës, kundrejt Preshevës, pa dyshim SBA-s, Greqisë dhe Italisë. Po, me që pas jush do intervistoj një eksponent të rëndësishëm të Preshevës, a mund t'ja premtoj vizitën tuaj zyrtare në Preshev, Bujanov dhe Medveq? Në fakt, kabineti i Ministrisë për Rrobën dhe Punët e Jashtme punon si një ekip dhe ne nuk mund të premtojmë ose të negociojmë gjëra jo zyrtare. Kështu që sigurisht në bazë të një protokolli ligjor me të gjithë mendimin, gjykimin, vendimin si e programit. Sipas kanaleve programi, zyrtare që ju keni, po shprehim vullnetin për ta realizuar. Padyshim që ju nuk jeni, se ju personalisht mund ta bëni që nesër, po ju jeni zëvendës ministre e jashtme dhe do ta bëni sipas të gjitha rregullave. Pra vullneti juaj i ministrisë tuaj është mjafton që ata të punojnë dhe ju të punoni për të bërë mundur dhe ju garantoj që do ishte një vizitë historike, sjellim në vëmendjen tuaj që vetëm një politikan e ka bërë dhe zoti Rama një moment të caktuar, kështu që vizita të tilla padyshim japin një dinamizëm Shqipërisë si vendi i parë, shteti i parë, shteti am, që ata thonë, për të ndjerë më të respektuar. Po, pa diskutim që po, pa diskutim që po.
Okej. Okay. Unë ju falenderoj dhe ju uroj shumë suksese në këtë detyrë të re për juar, po sigurisht me eksperiencë dhe me pasionin e duhur për t'ia dalë mbar. Unë dua t'ju falenderoj shumë për mundësin që më dha dhe me keqardhje më lejoni t'ju shpreh që koha në dispozicion që ne kishim mua më dha mundësin të detajeve si përfaqësore, do të më duhej dhe do të kisha shumë dëshirë që ne të kemi një analizë të gjatë. Do ta kemi, ja u premtoj unë, jo në nivel politik, po në nivel redaksional, që para se të realizoni eventin e rëndësishëm të diasporës, ju do jeni në studio dhe në TV-s, për të folur në zëra konkret. Faleminderit. Kënaqësi. Faleminderit dhe punë të mbarë. Të nderuar teleshikues, mos u largoni nga në TV televizion. Pas spoteve publicitare me zotin Rakmi Mustafa, kryetari i Partisë Demokratike të Shqiptarëve të Preshevës Bujanovçit dhe Medvegjes, këtë radhë nuk e bën nga Presheva, por nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qëndroni me ne.